Shit i organeve. Me vous êtes malade, non? Amos jenë të sëmurjo. Da su tre tira në ka unë këvërsta medicinske robe. Të javë në vojash do të flasim për shtëpinë e verdhë dhe propagandën sërbe. Pse Serbia edhe Matej ushqen gënjeshtrën për shtëpinë e verdhë, edhe pse hetuesit ndërkombëtar nuk kanë gjetur asnjë provë për të. Si po i instrumentalizon Serbia mediat dhe kinematografin për propagandë kundër luftës së UÇK-s? Kush e quan këtë të ashtu quajtur dokumentar për shtëpinë e verdhë, propagandë e errët? Diskutoi në studio Qemal Minxhozi, Aslan Bajrami, Florent Mehmeti dhe Mendu Hysa. Ndiqin emisioni Voyage me gazetarin Korablecaj. Takomi të diele në orën 25 minuta në Radio Televizionin e Kosovës. Shtëpia verë në Shqipëri? Zotri, ju duhet të bëni kontrollin mjekësor.